shumë fazat e jetës vinë me sfidat të ndryshme. Duke menduar këtë, vendosaj që këtë hapësirë të parë të emisionit t'ja dedikojmë pikërisht si për marzve të rinë, por në një kuadër tjetër. Ne vëmë shpesh herë reshë flitet gjithmonë dhe më shumë në lidhje me sfidat emocionale të personave të ndryshme për ballimin e sfidave që kanë të bëjnë me shëndetin e tyre mendore. Pikërisht për këtë do të flasim, pikërisht për atë se çfarë duhet kalojë një supermarket i të ri në momentin që vendos të hap një biznes, cilat janë disa prej problemeve dhe pengesave më të mëdha dhe se si ka përcehen këto. Mendimi i një eksperti është mjafti nevojshëm, ndaj në një lidhje Skype dhe të kem psikologen Arjana Muçaj, që e përshëndes me një herë. Zoja Muçaj, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe një javë të mbarë dhe juve. Faleminderit. Do të doja fillimisht të ndaleshim pak tek rëndësia e përgatitjes mendore për të pranuar faza të reja në jetë. Duket si një etapë që nuk e kushtojmë shumë rëndësi, po mendoj që është e rëndësishme, ndaj duhet ta trajtojmë dhe ta flasim pak më gjërësisht. Po, pa tjetër, në fakt ne lëvizim nga një mosh në një grup mosh tjetër dhe gjithmonë ka ato sfidat e veta, që ndonjëherë edhe nuk duam t'i pranojmë, por nuk kemi ç'bëjmë, mosha hecën, ne nuk mund të qëndrojmë në vend numër 8, të gjithë do të donim të qëndronim fëmijë, por fëmiria mbetet diku mbrapa dhe ne zhvillohemi dhe përplasemi me sfida nga më të ndryshmat. Dhe ndër këto sfida, cilat janë ato më të mëdha për sipërmarrësit e rinj? Pra cilat janë vështirësitë e sipërmarrësve të rinj teksa kalojnë në këtë fazë të jetës? Në fakt, unë do të thoja që sfida më e madhe për të gjithë ato individ të cilët hynë në ato që ne e quajmë marrëdhëniet me punën, në radhë të parë është marrja përsipër e përgjegjësive. Shpeshherë flasim për fitimin e lirisë individuale të individit, kur mbushet ajo mosha 18, që ne themi që tani kemi zotësi të plot për të vepruar, por mbi të gjitha ne kemi përgjegjësi shumë të mëdha që duhet të marrim përsipër për t'i dhënë vetes një drejtim të caktuar, qoftë me vazhdimin e një shkolle, por qoftë edhe me ngritjen dhe avancimin e një biznesi. Në ditët e sotme ne dim shumë mirë që bota po zhvillohet me ritme të shpejta, sidomos në aspektin e teknologjisë, dhe të rinjtë kanë më të lehtë për të prekur atë që quhet arritja në karrierë e tyre, të zhvilluarit nga ana profesionale kur ti ke një pasion. Sepse kur flasim për shkollimin, ne dim që shkollimi zgjat do një periudhë të gjatë kohore, dhe mbasi ta mbarosh atë, ti atëherë do të fillosh të ndjesh frytet e tij në pagën që ti do të marrësh. Ndërsa kur flasim për suksesin, hapjen e një iniciative ose krijimin e një projekti të ri në aspektin financiar, pra të nisësh të iniciosh një biznes të ri, unë do të thosha që kjo nuk ka pse të presësh për një mbarim shkolle, por ti mund ta fillosh atë për efekt të një pasioni që ke, duke u interesuar dhe aq më tepër duke marrë një informacion të bollshëm në lidhje me ecurinë, se si mund ti të menaxhosh dhe se si ti mund të vazhdosh të qëndrosh këtij biznesi, gjë të cilën na e lejojnë shumë mirë, unë do të thosha, sidomos informimi brenda teknologjisë që ne përdorim. A është bërë më e thjeshtë ditët e sotme nëse do të krahasoni me vite më parë, të paktën edhe në kapërcimin e pengesave dhe sfidave emocionale që i duhet kalojë një sipërmarrës i të ri? Shiko, prindrit tanë kanë pasur më të vështirë sepse nuk kanë pasur modele, gjë që sot të rinjt e kanë me shumicë, do të thosha. Sot patjetër që është më e lehtë sepse unë thash mjetet e informimit janë shumë herë më të mëdha, por mbi të gjitha ne kemi modele suksesi, individ njerëz të suksesshëm që edhe në qoftë se nuk kanë një arsim i përkatës, do të thosha atë që ne gjithë mburemi me të madhe themi arsimi i lartë, pasi një universiteti, ne shohim që kemi njerëz të cilët me përfundimin e një gjimnazi kanë iniciuar biznesin e tyre, diku në fillim ndoshta nuk kanë qenë shumë të suksesshëm, por sot në ditët e sotme ne po shikojmë njerëz të cilët i kanë këto arritje të suksesshme dhe janë pikërisht model frymëzimi për të rinj. Dhe këto modele shërbejnë për të nxitur të rinj që të fillojnë të eksperimentojnë në këtë fushë dhe besoj që sot është më e lehtë nga që kanë pasur prindrit tanë.
Ju në fakt e përmendët zonja Muçaj që sot të rinjt, ndoshta edhe që në gjimnaz, mund fillojnë dhe të investohen në iniciativën e tyre personale sa i përket sipërmarrjes, po themi gjithmonë për biznes të vogël, po megjithatë pyetja ime e radhës ka të bëjë me pjekurinë. Referuar psikologjisë, fazave të krijimit, ndoshta edhe të personalitetit, apo fazat të ndryshme që përbëjnë rëndësi, a ka një moshë që do konsiderohej më e përshtatshmja për të filluar të investimet në një biznes të ndin, një sipërmarrje të ndën të vogël? Në fakt, nuk ka një prerje me thikë të themi që është një moshë e caktuar ku ti mund të fillosh biznesin dhe të quesh suksesshëm. Në të gjitha teoritë që ne lexojmë, shikohet që grup mosha e cila e ka potencialin për të provuar dhe për ta iniciuar diçka të re, është pikërisht mosha 18-24 vjeçare, por personat që arrin një sukses dominues dhe që tregohet dhe potenciali i tyre i përkasin moshës 40 vjeç-50. Pra, shikojmë që ka një diapazon të gjerë nga mosha 20 vjeçare deri në moshën 40 vjeçare dhe unë do të thosha që kjo është e lidhur pasaj edhe me eksperiencën, përvojën që personi arrin në atë që ka iniciuar dhe në atë që ai ka besuar, sepse është shumë e rëndësishme mënyra se si ti e ke menduar atë projekt, mënyra edhe se si ti ke mësuar nga dështimet. Mos harojmë që ne flasim vërtet për suksesin, po suksesi është i lidhur edhe me dështimet dhe në shumicën e rasteve ne kemi dëgjuar edhe nga ato individë të cilët sot kanë një sukses shumë të madh në biznes, patjetër që kanë pasur dështimet e tyre. Dhe unë mendoj që mosha që merr përsipër rreziqe është pikërisht mosha e të rinjve, prandaj flitet gjithmonë për moshën 18-24, sepse është pikërisht kjo moshë që nuk i jep shumë prioritet anëve negative nëse do të kenë humbje në atë projekt që ata do të fillojnë, sepse janë gjithmonë me energji pozitive, shikojnë gjithmonë për të arritur diçka, për të bërë diçka. Nëse do të ishim një moshë, po themi 30 vjeçare, të jeni të bindur që do peshoni më shumë ato që ne i themi anët negative të këtij projekti ose të këtij biznesi që ne duam të nisim. Pra ne ende pa e filluajmë, ne i japim më shumë rëndësi humbjeve sesa fitimeve që do të kemi nga kjo nisëm që ndërmarim. Prandaj, ajo që në të gjitha autorët na servirin është pikërisht grup mosha 18-24, kur ne i japim prioritet vetes, ose start, themi, për të filluar diçka të re. Në kulturën perëndimore, faktike, fillon që në moshën 16 vjeçare dhe fillon që nga familja, janë prindrit ata që i mësojnë pak nga pak fëmijët me një plan buxhet fillestar, ku ju hapin një llogari, ku duhet patjetër të administrojnë llogarinë e tyre. Në shumicën e rasteve, këto fëmijë fillojnë dhe përpiqen që të shtojnë të ardhurat e tyre dhe jo t'i paksojnë ato. Gjë që në kulturën shqiptare ne kemi pak të vështirë dhe unë do të thosha që në ditët e sotme prandaj të rinjt kanë më shumë mundësi sepse mënyra e informimit dhe mënyra e zgjerimit të kapaciteteve dhe të mundësive që kanë të rinjt sonë të shumë herë më e lartë për t'i dhënë mundësi një të riu që ta provoj veten, ta sfidoj veten në ato ide që ai ka dhe që mund t'i administroj dhe mund t'i vëri në shërbim, qoftë të shoqërisë ku ai do të kontribuoj, por qoftë edhe në shërbim të vetes së tij. Duke qenë se e përmendët familjen dhe mbështetjen dhe patjetër edhe frymën që kultivohet nga vetë familjarët tek personi për të filluar dhe për të mësuar se si të menaxhoj parat e veta, do doja të ndalesha tek mbështetja. Çfarë roli ka mbështetja nga njerëz të afërt, qofshin familjar apo miq të mirë të personit që po mendon të hap një sipërmarrje të re? Cili është roli që luajnë këta persona? Shikon, ne të gjithë kemi nevojë për një mbështetje emocionale dhe kjo është shumë e rëndësishme, sa herë që ne marrim vendime të cilat janë të lidhura me atë që ne i themi zhvillimi jon profesional. Pika e parë ku ne mbështetemi është pikërisht familja, e cila ndoshta nuk ka vlerën materiale për të na ndihmuar, por mund të na japi mbështetjen emocionale për të na motivuar që ne ta fillojmë, ta iniciojmë dhe të vazhdojmë me atë që ne e kemi dëshirë ose pasion. Pra, duke besuar në aftësitë e fëmijës është shumë e rëndësishme. Dhe unë do të thosha që pikënisja e parë është pikërisht mbështetja familjare. Jan pikërisht prindrit ata që shikojnë aftësitë e fëmijëve, i motivojnë drejt atyre aftësive për t'i zhvilluar edhe për t'i rritur edhe më shumë ato aftësi që kanë
Dhe pastaj flasim me pjesën e grupit shoqëror me të cilin ne shoqërohemi dhe e kemi shumë të nevojshme që kjo mbështetje ndonjëherë të jetë ndonjëherë edhe financiare, sepse në hapat e parë të gjithë kemi nevojë për një lloj mbështetje. Pra qoftë për ato që ne i themi nga ana emocionale, por qoftë edhe nga nisja e anës materiale, nga ana financiare, që është shumë e rëndësishme sidomos kur duam të iniciojmë një biznes të ri. Pra ne nuk mund ta nisim biznesin me zero të ardhurat. Pra, ne duhet të mbështetemi diku. Nëse nuk e bën familja, nëse nuk e bën shoqëria, duhet patjetër ta bëjnë institucionet. Ne e dim që jepen grante për të rinjt për të mbështetur në projektet e tyre. Por ndonjëherë jo të gjithë e kemi atë informacionin e duhur se si ne mund të aplikojmë drejt një granti ose kur flasim për shoqëritë perëndimore për shembull, ndihma që dhe mbështetja që u jepet të rinjve është pikërisht nëpërmjet atyre kredive të buta, të cilat janë për të rinj, të cilët kanë në mendjen e tyre për të iniciuar projekte të bukura që janë të lidhura me botën e biznesit. Dhe këto ndihma financiare, sepse flasim për këto kredi të buta, nuk janë për t'i zhytur të rinj, por janë për t'i motivuar ata për të pasur sukses në idetë që kanë. Ne kemi parë mjaft mirë që sidomos për platforma të ndryshme të teknologjisë, ne kemi parë që shumica e tyre që i menaxhojnë dhe janë biznesmen të suksesshëm sot, janë pikërisht mosha shumë të reja. Çfarë roli ka përgatitja paraprake për kapërcimin e pengesave që mund të vinë gjatë rrugës, edhe a është kjo një fazë që duhet ta mendojmë përpara se ta hedhim hapin e parë për të hapur dhe për të nisur një sipërmarrje? Po nëse do të mendoheshim shumë, do të thosha që do të mbetemi në vend numëron, nuk do të nisim asnjëherë atë që kemi një ide në mendjen tonë, ose një projekt që ne duam të ndërtojmë. Sepse, thash, do të peshojmë më shumë anët negative, ne në gjuhën popullore themi shpeshherë që pyet disa dhe bëj si di vetë. Kjo për vetë faktin se sa më shumë të pyesësh, aq më shumë do të peshojnë më shumë anët negative se sa anët pozitive të idesë tënde dhe ajo ide do të mbetet në vend numëro ende panisur. Ndërkohë që thash duke u mbështetur në modelin suksesi, ti do ta kesh më të lehtë për të gjetur atë frymën dhe energjinë pozitive, për t'i dhënë vetes tënde një motivim më të madh për të rritur vetbesimin, vetvlerësimin që ke për veten, sepse në shumicën e rasteve ne pikërisht për këtë kemi nevojë, për vetvlerësimin. Të besojmë në aftësitë tona dhe në qoftë se ne do të besojmë në aftësitë tona, do ta kemi edhe më të lehtë në momentin që ne dështojmë, sepse jam e bindur që të gjithë ata që e kanë nisur biznesin, jo të gjithë kanë pasur ato fitimet maramëndse. Dikur kanë pasur diçka që i ka gëzuar jashmase, por në një moment mund të kenë pasur dhe ato dështimet që ndonjëherë të bëjnë që të lësh çdo gjë dhe mos ta vazhdosh më atë ide ose atë nismë që ke ndërmarr. Por këto dështime të mësojnë, të japin eksperiencë, të rrisin nga ana profesionale, të bëjnë më të kujdesshëm, më të vëmendshëm, sidomos në marrëdhënie me të tjerët, në marrëdhënie me ato që i themi në aspektin publik, në formën e komunikimit, dhe kjo ka të bëjë totalisht me atë që ne i themi psikologjinë pozitive të individit. Mënyra se si ti mendon, mënyra se si ti beson te vetja, janë të gjithë elementë që rrisin aftësinë tënde për ta çuar më përpara këtë nismë. Unë do të mbetem tek një tjetër pjesë që në fakt edhe përmendëm gjatë bisedës, që ishte pikërisht mbështetja financiare. Dy janë burimet, ose nga njerëzit e afërt, ose nga bankat, po themi, me anë të një kredije për të investuar, për të bërë investimin fillestar në hapjen e një biznesi të ri. Dhe zakonisht ndodh kjo e dyta, të rinjt, po themi, të rinjt sepse janë ata që ndoshta janë më të prirur të investojnë në biznes dhe të bëhen sipërmarrës, i drejtohen bankave për të marrë një pjesë të parave të cilat më vonë do t'i përkthejnë në biznes. Dhe gjithmonë mund të ketë mendime të tilla që nuk do më eci, nuk do mundem ta shlyej këtë kredin. A ndikojnë këto edhe tek performanca e suksesit këtij biznesi? Po në Shqipëri ka një problem shumë të madh me bankat dhe mënyrën se si ato menaxhojnë programet që kanë me të rinjt për t'i futur ata dhe për t'i nxitur ata për të zhvilluar idetë që të rinjt përcjellin.
sepse ne dim që kushtet e bankave në Shqipëri janë jo shumë të favorshme, kanë një procedurë shumë të gjatë e cila bëhet shumë e mërzitshme deri në momentin që ti duhet të fitosh ato të ardhura për të vazhduar pasaj më tutje me iden tënde për ta çuar atë më përpara. Pra, është një kohë zgjatje dhe një lodhje mendore, do të thosha që aty ti fillon të kuptosh që sa vështirësi do të hasësh, do me thënë, a është e vërtet ajo që ti je duke bërë, ajo, po them, ideja më e mire mundshme, pra, nëse ti të bëhesh pishman që pse nisa, si duhet a nisja, ndoshta bëra gabim që e nisa. Pra, janë të gjithë element që ndikojnë me mënyrën se si bankat në Shqipëri të ofrojnë dhe të thithin pranë vetes. Ne në përgjithësi shoqëria shqiptare nuk ka një kulturë bankare. Ne kemi shumë pak informacion në lidhje me bankat, me interesat që kanë bankat, me mundësitë që t'japin bankat. Pra, në shumicën e rasteve kemi dëgjuar eksperienca nga individë të tjerë dhe të ndryshëm, eksperienca jo shumë të fort të kënaqshme në lidhje me kredit bankare që ata kanë. Dhe kjo është një stetje që të rinë bëjnë. Për shembull, në shumë vende të botës, të rinë tërheqin kredi për shkollimin e tyre, por që kjo kredi do të shlyhet mbasi ata të mbarojnë shkollimin e tyre, pra janë të detyruar të bëjnë një marrëveshje të tillë me bankën. Por nëse atje është shumë herë më e thjeshtë për të gjetur një vend pune të mirë kundrejt arsimimit që ti ke marrë, në Shqipëri është shumë herë më e vështirë. Dhe kjo i bën të rinë pesimist për mos u afruar kundrejt sistemit bankar dhe aq më tepër kur duam të iniciojmë ide të reja që ne kemi si të rinë për t'i vënë në zbatim. Unë do thosha që në shumicën e rasteve të rinë mbështeten më shumë jo vetëm te familja, por tek rreti i tyre shoqëror, tek miq të afërmit të cilët i shikojnë si potencial dhe ju japin një dorë, atë që ne e quajmë një kontribut i vogël, por që për iden ose për projektin që ata kanë iniciuar do të thotë shumë në drejtim të zhvillimit të tyre profesional. Dua të mbetem në një pikë tjetër që ka të bëjë pikërisht me librat, e vërtetuar edhe nga ekspertë të ndryshëm të fushës me cilët kemi pasur mundësi të bisedonim më parë. Është fakti që shqiptarët gjithmonë e më shumë po priren të lexojnë libra biznesi, libra që kanë të bëjnë me histori suksesi. Tani, unë dua të di si ndikon një libër në psikologjinë e një personi, cili është efekti që mund të japi historia e dikujt tjetër që vjen përmes fletëve të një libri tek mënyra se si dikush tjetër mendon. Shiko, kjo është shumë e vërtetë, unë prandaj e ceka pak më përpara kur thash që sot mundësitë e informimit janë shumë të mëdha dhe ti ke mundësi të gjesh modele suksesi. Por nuk do të thotë që ajo që ne lexojmë në libër patjetër do të realizohet me idenë dhe projektin që ne kemi në mendjen tonë. Ajo është një formë motivimi, një shtys ku ti fillon dhe lexon se si ka nisur karriera e këtij individi, cilat kanë qenë vështirësitë që janë përballur, pra është në formën e një, unë do të thosha, mentori, që ndoshta në Shqipëri pak e përdorim si term, për të kuptuar edhe stadin në të cilin individi ka arritur. Ne kemi parë trajnime pa fund që bëjnë individ të ndryshëm në lidhje me të menduarin pozitiv, për të treguar dhe për të besuar në aftësitë që kemi. Dhe unë do të thosha që këto libra na bëjnë mirë, nuk është se na bëjnë keq, por nuk do të thotë që ajo që ne lexojmë në libër patjetër do të jetë lidhur me eksperiencën tonë. Ne mund të jemi të suksesshëm, por mund edhe mos të jemi të suksesshëm në idenë që kemi nisur. Dhe ndonjëherë ne duhet i pranojmë këto gjëra paraprakisht dhe jo në momentin që iniciojmë atë. Pra ne duhet të bindemi që kësaj rruge që i kemi hyrë ka dhe rreziqet e veta, rreziqe të cilat mund të na çojnë kundrejt një gëzimi shumë të madh, por edhe kundrejt një dëshpërimi shumë të madh. Ndonjëherë, nëse bijem në një pesimizëm të thellë, atëherë do të kemi edhe probleme shumë të mëdha me shëndetin, probleme ato që ne i quajmë probleme edhe të shëndetit mendor. Kështu që bëjmë mirë që i lexojmë ato libra për të kuptuar se do pak rrugtimin që duhet të nisim ose atë që kemi menduar të nisim dhe sfidat me të cilat do të përballemi. Kështu që unë mendoj që këto libra patjetër që ndikojnë për mirë dhe ju japin të rinjve një hapësirë për të kuptuar se bota e biznesit nuk është aq e lehtë sa duket. Pra të gjithë të rinj po ti pyesni dhe po të bëni muhabet me ta, më njëherë thonë që ka menduar të bëj diçka dhe mendoj që fitimi do të jetë kaq.
Pra, asnjëri nuk të fletë për pengesat që ka deri në arritjen e atij fitimi. Kështu që ndonjëherë këto libra bëjnë mirë sepse ju tregojnë që brenda këtij rrugëtimi ka patjetër disa hapësira që ndonjëherë të bëjnë që ti të qëndrosh në vend numër 1, mos të vazhdosh më tutje me idenë tënde dhe ndonjëherë të mendosh që nuk e bër ose nuk e pasur vendimarrjen e duhur kundrejt këtij projekti. Zoja Muçaj, për ta përmbyllur, ndoshta një këshill që do doje t'ja jepje të gjithë të rinjve që mendojnë të nisin sipërmarrje, pra mbase edhe për t'ja bërë të qarta që ca faza duhen kaluar dhe janë të pashmangshme? Në radhë të parë, unë do thosha besoni te vetja, besoni te aftësitë tuaja. Përpiquni të mbështetni ose të mbështeteni në ato aftësi që ju keni dhe që mendoni që me to mund të ecni përpara. Asnjëherë mos qëndroni me vetvlerësim të ulët për veten, për pengesat që ju haseni. Pra, përpiquni të jeni gjithmonë vetja, përpiquni të mendoni pozitivisht, sepse të menduarit pozitiv ju lejon që të jeni më të motivuar dhe të ecni më përpara. Është shumë e rëndësishme që gjithmonë të keni parasysh, të keni gjithmonë një mentor i cili ju udhëheq, derisa ju të hyni në atë rrugën po them që nuk e keni më të nevojshme pasaj për të dëgjuar këshilla. Mos harojmë që këshillet do t'i kemi të domosdoshme gjatë gjithë jetës, por përvoja dhe eksperjenca na bën që ne të fillojmë pasaj të japim dhe këshillat tona. Unë ju falenderoj për çdo informacion dhe ju përshëndes. Faleminderit juve dhe ditë të mbarë.